Që nga 20 gushti hyrja në klube të natës apo ambiente ku mbahen ahengjet familjare, do tjetë e mundur vetëm me dëshminë e vaksinimit apo testit PCR negativ. Si pas Ministrit të Shëndetësisë Arben Fitia, masat e reja janë ndërmarë si rezultati për hapje së madhe të variantit delta të koronavirusit, me që 80% e rasteve i takojnë këti varianti. Organizimi i këtyre aktiviteteve lejohet vetëm nëse klientet pjesëmarrësit posedojnë një nga dëshmitë e mëposhtme si certifikatën e vaksinimit të plot ose marrën e spaku një doze të vaksinës kundër COVID-19, testin real-time PCR negativ për COVID-19 jo më i vjetër se 72 orë, dëshmi se personi ka kaluar COVID-19 me test real-time PCR pozitiv i lëshuar jo më pak se 21 ditë dhe jo më shumë se 180 ditë. I pari i shëndetësisë ka thënë që bartja maskës vazhdon të jetë obligueshme me përjashtim të disa rasteve. Bartja e maskës duke mbuluar hundën dhe gojen është obligative në të gjitha rastet përveç gjatë ecjes në ambient të jashtëm kur jemi vetëm, gjatë ngasjes së automjetit vetëm apo me një grup jo më shumë se 4 persona, gjatë vrapimit, ciklimit dhe ushtrimeve fizike, gjatë ngrënjes apo pijes. Nga ana tjetër, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, Naser Ramadani, ka paraqitur rezultatet e hulumtimit që kanë realizuar, duke treguar se 38% e popullatës në Kosovë kanë pasur virusin COVID-19. Rezultatet tregojnë qartë se akoma nuk është arritur imuniteti kolektiv i kënaqshëm që duhet për të mbrojtur në mënyrë natyrale nga pandemia COVID-19. Andaj, mbetet që masa më e mirë, më e lirë dhe më efikase në mbrojtje nga COVID-19 është vaksinimi masovik i popullsisë në Republikën e Kosovës, të cilën aktualisht po e bën Ministria e Shëndetësisë. E përdallim nga masat paraprake, me masat e reja lejohet që klubet e natës të zhvillojnë aktivitetin e tyre nga ora 23 deri në orën 3. Masat e miratuara gjatë seancës nga qeveria e Kosovës do të jenë të vlefshme deri më datën 10 shtator. Teksa rishikimi i tyre do bëhet në varësi të situatës epidemiologjike.